Protokoll, siç kontrollohen. Po një nga stafion do t'i thotë atë stop. Po pra, edhe i thotë already. Siç kontrollohen të gjitha ato, edhe pa i thënë ai fare, siç kontrollohen të gjitha çfarë janë facilitetet e stadionit, kontrollohet edhe kjo, sepse është në protokoll për gjitha këto përkorret raciste, për këto për etnike, politike, çfarë janë gjitha këto? Sa ka filluar pra, ndeshja Redi? Ai si? E kanë hapur, mund ta kenë hapur. Sa ka filluar ndeshja? Ato kanë qenë, ato kanë qenë pak para se të fillojë ndeshja kanë qenë aty. Po pra e mbyllin dhe sa merrte ai, por meqense ai nuk e bëri atë, ai delegati atje. Po. Duhet ta bënin ta tanët pse. Pra duhet ta bënin. Hajde po e themi lojtarët, po nuk po i vëmë të parë në përgjithësi lojtarë sepse kanë qenë mund të kenë duke bërë. Stoli, stoli rezervë. Ke edhe 20 vet aty në stol. Nuk stoli more, përgjithësi çdo bankin, edhe në një ndeshje të kategorisë 3 ka një përgjegjës. Pra është një përgjegjës i bankit. Përveç atyre, është njëri. Ai është përgjegjës për gjithë komunikimin është gjë që bëhet. Kjo çështje merr një vlerë shumë të rëndësishme sepse un pash një gjë tjetër të dënueshme, që presidenti i Serbisë në ndeshjen Serbisë-Zvicër, nxjerr një flamur rusi Beograd, punë e vet, asë s'na intereson deri aty, deri tum rregull, po ajo që bezdis mu është që tani këtu është duke u diskutuar për të bërë një kampionat Shqipëri-Serbi. Po kthehemi tani. Lira, çfarë do të ketë për këtë? Po mos bëjmë hapa mbrapa ne këtu. Ne merrem me kontaren sot edhe se me atë kemi kohë deri në 2027-ën. Do se është 2027-ën. Do kthehemi ke kjo. Do kthehemi çdo javë. Do kthehemi te kjo, jo çdo javë, do kthehemi po. Tani se shi sa afër që kemi punë, Serbia ka 10 vjet, atëherë çunat e mbrojtën, doktori na mos bëjmë ose më bëj çik më indiferent dhe çfarë ndodh me ne? Ç'të do di, Lila? Faktikisht këto që shikoj nga ana e serbëve, sidomos shikoj ndjenjë inferioriteti nga ana e tyre ose ndjenjë nacionaliteti e theksuar. Edhe normalisht tregojnë një farë mënyrë që janë një popull nuk di si ta them sepse jemi në televizion. Është problematik fakti që në çdo stadium ne shikojmë jo kthim këto, këto janë para 10 vjetësh. Flamur të dirë, pra ato kanë një kompleks të jashtëzakonshëm kundrejt nesh. Unë shikoj në kampionatin shqiptar, kemi trajner serb, kemi 10 futbollistë me origjinë serbe, ndërsa në Serbi unë nuk di që ndonjë trajner shqiptar të ketë shkuar këtë pas në ekip ose ndonjë futbollist shqiptar të ketë luajtur atje. Pra nuk e di, domethënë se si ti s'ka rrotë makinën. Ky është problemi, është i kompleks, ato punojnë çdo ditë, domethënë për me sot është 10 vjetor. Edhe problemi është më i madh, aty jemi në Çekia. Se si vetë problemi ka? Flamuri se do kjo është një politikë e vetë, se ti diku di thaj, ne s'kemë probleme me çekët. Se nuk i din fare, nuk din se çfarë bëhet. Ta nuk e din se sa se çfarë rrymash ka poshtë kundra shqiptarëve. Çeki, Slovaki, Poloni, Rumani, me Kosovën. Do të thonë, ja, nuk e një dhe gjë. Futesh dot fare pra në ti futesh atje. Po problemi është se çfarë bëhet kundra nesh atje është Andi, duhet të bëj një pyetje të drejtë për drejtë. Ti vetë do ta bëj një kampionat me Serbinë? Unë nuk drejt për drejtë, unë nuk jam as drejtues as nuk punoj në federatë. Normalisht duhet shikohet, sërish shikohet. Nëse ka të mira, le të bëhet, nëse po për sa i përket këtyre gesteve, unë jam kundrejt, domethënë jam shumë nuk jam dakord fare me këto nacionalizma të theksuar të okay, mirë, do kemi mos do të rikthehemi. Normalisht edhe këtë që më qe u futëm gjeopolitik, patjetër që do citoj një profesor gjeografie që kam pasur dhe thonte gjithmonë, ore do të kemi kujdes shumë me këtë vendin ton. Sepse gjithë slavët tentojnë që me ardhë tu poshtë, gjithë lindja e mesme tentojnë me ardhë tu, ke parasysh dhe duhet arrujmë fort. Ndërsa ne jemi pak të qetë, kurse ato në çdo stadium, them drejtë nuk pëlqej fare. Sot mbushim 10 vjet nga kjo nata e Beogradit. Mos duhet jemi çik më të vrasht neve se un shoh ti gjoma. Hollandi. Po karo ti thon Androna. Po pra gjithë duan vi këtu ne po. Jo, do të jemi në shkolla bëllë. Jo, se jemi vend shumë i mirë kur do të rrim këtu. Sa shkuten për. Po na jo, nuk është shumë e vërtetë që thuhet që futbollistët janë shumë të përkupum atje, edhe pranaj se kishin merren atje. Po ne na ndodhen evropian. Ne na ndodhen evropian. Ata shfaqsohen ne. Po ti ishin përkupuar me dashtusëm, nuk merrshë mikrofonin. Sa fokusuar. Dhe bëmë ato gabime. Orieta, kemi ke kontare. Nuk ka dy tre lloj sjelljesh. Kthehemi se do flasim ne për këtë histori, do flasim për këtë, po kemi ke kontare. Kishe për këtë diçka? Na për kontare. Hajde kemi kë. Orieta, një koment nga ty si tifoze se ti je. Në fakt, nëse do shikoja në sportin që unë ndjek, do më thëmë për te pjesës kritike që po bëhet edhe në studio, apo zhgënjimit që prisnim një gol të dytë. Unë do t'i përgëzoja çuna, sepse sot i kam parë duke u përmisuar dhe duke ditur se sa e vështirë është që të ndjekësh sportin, i përgëzoj dhe me shpresë që
të ngrihemi çdo ditë më shumë, domethënë. Vazhdojmë me këtë linjë. Çfarë bëhet? Edi. Atëherë për ndeshje se sot kam qenë aq kurioz për ta parë se si do sillen mbas çekisë Shqipëria. Sot ishte një fitore shumë e madhe, një ndeshje mesatare. Po që ne na erdhi në momentin. Çfarë do të thënë fitore madhe? Fitore madhe për ekipin. Po. Por ndeshja ishte mesatare. Nuk është se ishte në një ndeshje wow që ne të themi, erdhi ashtu si erdhi, por na erdhi në momentin më deciziv që duhej. Po. Mos ta harrojmë që në një rast humbje sot ose barazimi kombëtarja mund të dilte komplet nga objektivi që ka. Dhe të mos të harrojmë që ne me Ligën e Kombeve do t'i ktheshim mbas 2016-s do bënim po të njëjtën skenë në Ligën e Kombeve. Kur ishim në grup me Skocinë dhe Izraelin dhe dolëm të fundit. Dhe atë radh menduam që të dalim të parë dhe ashtu e filluam Ligën e Kombeve, dolëm të fundit. Dhe rrezikonim që po sërish të ktheheshim te ajo te ajo situatë. Po. Presim këto dy ndeshje tëse. S'është dolën parat me këto fitore. Po, mbas dy ndeshjeve tani shiko, Edi, mbas dy ndeshjeve të dobta me Gjorgjin këtu dhe një ndeshje që unë si ndeshja me Çekin kisha 20 vjet që nuk e kisha parë kombëtarin ashtu. Ndeshja me Çekin para e kuptoj këtë. Një ekip që nuk ekzistonte në asnjë moment. Dhe me këtë që bëri Silvinho sot tregoi në verbë me Italinë që Silvinho është edhe ky. Silvinho është edhe ky sot. Unë personalisht dua këtë. Edhe ne si proces apo si paso këtë kemi dashur. Kjo na ngjan me natyrën tonë. Gjithkohon këtë dua. Nuk ka nevojë të themi jemi në dhirë të emocionit. Ne, po ne nuk na në fakt në pres pak the që kënesha me Çekit, domethënë është s'kishte panë që datë jot. Më keq e luajtëm ndeshjen apo më keq e folëm ndeshjen. A pe çfarë shpjegimi është dhënë apo? Dyja bash, kishim shpjegimin zonë ato. Edhe para. Çekia ishte na kishte studiuar. Çekia kishte 2-3 ditë që merre me ne. Çekia bëri këtë. Po fol për Shqipërinë më burr, ç'kemë Çekia? Ajo ishte një sinkroni pa parë. Çfarë do të thotë kjo? 3 veta do. Mbaroi ndeshja 3 njerëz, 3 lojtar. Merreshim me Çekin. Dgjoj, si se kam status shumë bukur sot. Është ditë sot për një status nga një tifoz, mik. Ish ministër politikan, vërtet mik i procesit, për kritizerët. Ta lexojmë çik çfarë thotë Holland Balla, është shumë e bukur. Sot e kanë dhënë Alesia Mdimo, ja ku e ke? Alesia. Hajde, bravo Djema, një fitore për të mos u harruar. E mbi të gjitha, u mbyll gojën të gjithë kritizerëve që u nxituan të hedhin balt pas ndeshjes në Prag. Shtidhe ka. Ah, po do ankohen për dy rastet e humbura nga Bajrami. Mund të ishte 0-3. Po çoj shqyr që jemi ne, nëse na quan ne kritizerë. Jo, se këtu po mos ishin ne do bëna se ka me ne. Ai thotë me ne, ne kritizerë ata që po ku nuk është se që të kritikojnë. Po Roma nuk ai nuk është ekspert futbolli. Pse po je? Për çfarë po je? Nëse nuk do ishin ne kritizerë. Por futboll nuk ka drejt vetëm kush shodi bash. Futboll kush do mos bash. Kush shodi bash. Jo, çfarë pa di. Ke dy neshje që tha ne. Si thotë edhe për shkak. Ai thotë si tifoz. Si tifoz. Tifoz. Po si tifoz. Po pra, pse është tifoz më shumë ai sa ata kritizojnë që ai Taulan ti pra ai ka përgjegjësi për atë që do të ndeshë atë këtu për të marrë dhe një komentë negativ.